Me këtë balin, paralajmërojnë ngjarje të mëdha. Sporti Kosovës doli në dritë, por ndryshe ndodhi me mediumin që realizoi këto tema me përmbajtje historike dhe kreative. Gazeta Sport ishte e para për përditshme sportive dhe me jetëgjatësinë më të madhe nga viti 2009 deri më 2013. Fillimisht kemi nisur me Gjavit Kajtazën si kryeredaktor, pasaj kemi vazhduar me Besnik Batushën dhe pasaj kam qenë unë kryeredaktor duke kaluar nga pozita gazetarit dhe redaktorit. Ka qenë një staf i mrekullueshëm me djemë shumë të ri, shumë përkushtuar, entuziast të mëdhenj të sportit. Udhëheci i Departamentit për Media në Komitetin Olimpik, Kushtrim Krasniqi, që drejtoi gazetën për kohën më të gjatë, tregon një nga veçantitë e saj. Dhe ne që atëherë kemi nisur që t'i vlerësojmë futbollistët duke formuar në bazë të notave edhe formacionin e javës. Nga një herë edhe formacionin më dobët javës në gjallë të diskutimet shumëta, akuza për gazetarët. Shtyllë këtij mediumi u bë edhe Bahri Regja, që tash është zyrtar për media në Federatën e Basketbollit të Kosovës. Gazetës Sport ja kam fillu punën në 2010-ën, ja kam fillu nga zero, kam qenë si praktikant, pastaj kam qenë edhe si gazetar, edhe më pas kam qenë edhe si redaktor, për më shumë se 3 vjetë. Aty kemi pas një grup prej gazetarëve të ri, po që kemi qenë gjithë entuziast. Një nga këta entuziast ishte Lavdin Pireva, që tash udhëheq sportin në portalin Telegrafi. Rimena të kujna konë 20, 21 vjetë, 22 këtë gazetarët edhe nuk kina pas shumë obligime, edhe kina nejtë në dyre ka 2-13 orë, dhe me thonë kina shku në 10 më në gjesë, ka ndodhë që dhe ju faqos gazeta në ora 12 natës kina qëndru këtë bashkë. Ndërsa sfitat më të mëdha ishin jashtë zyrës. Na shkoj shumë në Rahovec, shkoj shumë në Antelizit, në Kaçanik, dhe me thonë në Merdare, e këtu ta bëshin edhe punën ma interesant, ma interaktive. Për shembull, u ndërpreshin lojt në atë kohë ma shumë se tash, se s'ka pos shumë kamera, ka pos ma shumë dajak, edhe këtë këtu duke mi pasqyru. Për fakt, kishëm edhe fotograf. Krah sportit, në Kosovë kishte edhe mediume tjera sportive, si Reflekse Sportive, Kosova Sport, Topi, Sport Plus dhe Arena, ndërsa këtë vit bëhet një dekadë që Kosova nuk ka gazetë të sportit.